أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكيها، وأنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أما بعد، فالله تبارك وتعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. مس سايمون جيسد غات جماعت برشكاك حاجت اذن هارا نوسم الله جل جلاله بريكساي كرسية چه يرد لتسلت كان پرزنتون عرفات و اكان مواري توالف اكان مواري تيرت تيرت حاجت مفارز واجبات و سنت مستحبات مندوبات حاجت الله جل جلاله وجل شان ونوسم چه پریکیت مسلمان و بورا و گرا الله جل جلاله قبول تمام ان شاء الله. نبی تے عارف میں مسلمان و کیان بوت الله جل جلاله من مال پاسر حلال مدال نرفاد نصیبی او بوت ان شاء الله. کتو جماعت اندرشم مسلمانت نجد دیت چه دل دیلی یتوین اذا یپریتوین مومنتات افیز ذات مال ato e kanë përjetu muin e Ramazanit edhe kanë pas dhimet e veta në tanë pa përshkruara, e kanë lutë në fund që Allahu Gjellë Gjellalu t'ja u banë kabul. Ashtë interesant në ditën e fundit Ramazanit dhe manifestimin e Bajramit ati, kanë shkel më njëherë në ditën e parë muin Shawwal prej muive, prej tre muive të mëdhaj të cilët njës janë të lidhën me haxhë. Pra në të tre muin kanë pas knaqësitë e veta për shkak të pregaditjes këtij ibadetit më. Thamë në një dërë prej deseve të para haqit, se haqit kishtë qenë manifestim, gëzim individual, po gëzote pa mas aj individi cili shkon haq, në të njajtën kosa më haqit ishte gëzim familjar, përshka që kejtë familja janë në kom, për të apërcil në njëri nga të vendet qenjta, në të njajtën edhe haqit ishte gëzim popullor. Haqit ishte gëzim popullor. Pra këto tre mui, kjerë ki i badet shumë i madhë prej muslimanve i ka marë me gëzim, edhe ato më në fund janë lutë që Allahu Gjelle Gjelaluhu t'ja u pranën. Pash haji ka kalu i vitit 1405, muslimanët kanë shkel me një prag të ditave të lumë të ratë vetët për shkak se historia e islamit ashe mbushur ditë për dite me mdovrina të cilët muslimanët i përjetojnë në për gjamia, i përjetojnë në për familje, i përjetojnë në për medrese, i përjetojnë në për ligjeratët e vetë, në për hutëpët e gjumarë, i përjetojnë në për institucionet vetët, i përjetojnë në për organizata në shtetët islamet. Për shembol, të në nuk kakësi organizimi, në një organizat për e organizatave punuse, mu manifestu një fest islame në mënirë shëshrore. Se në kakësi apetite për shkak se të ridikon njëzit janë përzim. Po adha ato prej muslimanve shka janë dame një mënirë prej mënirëve, për shembol, kanë bo një firë, të kanë bo një organizatë vogële apo të madhe private, edhe ative halas që ka kalu në palë dashuria për manifestim se punëve të fesë islame, se nuk e kanë hetu halas, nuk e kanë hetu halas se si muslimonin dvetën gëzohet. Halas kanë ranë atë zlim. Një delin prej delineve për shembol, privata është, më të e kam të e tra për e seki kër jam këtu, privata është, dëqonin dvetën e ka, drinja si ati, qëllë si ati, sundimi ashe ati, prena ashe ati, qeveria ashe ati në dyqan, ditën e dillëm, shenë gjumane ma qenë.
edhe kjo halaf ka mujt me kuptu se qëfar vazife ka, vazife e tina ditën e gjumon me mqel, ditën e dil me qen. Unë kam shkam ju bo njëzve, ato që ka mentalitetin e gjon, që ka të ndëgjoj, që ka të tëjnë, pas të kanë, tëri që tu ka shna qenë, pas ka qenë gabim, që ta është dhe ta përmirësoj, nës kemi shkam ju bo. Ndëgjonin e vetë, një natë për i natëve të mloja në islam, në organizatën e vetë, një natë për i natëve të mloja islam, në islam nuk e thërë shokë që vetë, dashë një dhe që janë mrena mu hulë me maru një qaj, edhe ati me bo një salavat, ati me bo një zikër, ati me falë më ndëru Allahun, për një dhe që janë menu një simbol, një njërë, një lullë, një gjithka, me di se sot që bubohat për që këtë punë. Njërës të tonë nuk kanë vakë për këtë punë. Janë zanën me qera gjona njërës të tonë. Janë zanën me qera gjona. Me shka janë zanën, dhjetë nuk ka nevoj hoxha bashkë në kursime e tek. Ja përqeva një fjalë një ministri prej ministrave kësa i kohë me një shtetë dvogën prej shteteve i cili ashtu vujtë shumë të dita, e pitën qësë po kërkon dhjen prej shteteve islam e fa të më falni, ata janë zonën me shtetet e bashkume, me kombët e bashkume. Janë zonën, kanë punë, janë zonën me kombët e bashkume, dhe me thonë s'kanë vartë për vlasnit e vartë, janë zonën me qërë që ka si kanë vlamë. Këta e fa ka për kurëzitet, ajo që ka fa shparë të tash realitetit, pa muhusëm të cilën muslimane duhet me pas kujdes. Me vlamë, në të fjallë që ka i fola dhe në tash këtu, që tash dhe të kalojnë këdar këdar të qëllimi i dërësit sotit. Kër dhëtë data 25, data 15, ma harët banë mja njësë, din ojtë si të dushë, december, i gjithë viti prej viteve që kalojnë, muslimane në vendlingje dhe muslimane në ngërbet e ka një gjelje. Të gjithë janë të razu, gjithë janë të razu. Ato që ka janë këtu në vendlingje, janë të razumë të në përvejnë në ogodina. Me bo gardin e duqonit, me bo pëpisin, me bo ma pisë të pisi i kozjune, me pi, me ble, me festu, me nejtë qutë notën, me bo të lashe, me qitë më revone, me ardhit municion, kozjune shka bojnë njërëzit keqë, punë pa punë, në viti i ri. Ato shka e në ngërbeta gje me qëtë e pritin, se bozici kur dvejnë, vajnë aktën, duhet me arë të shpia disa ditë, me bo pushim shpije disa ditë, qëtë i malë. Nuk të foli për ato popoj qka e fesë asiative, dhati ashtë tërpë, nuk ka e ndërshme, dikujnë fesën e vetë në përzije dhe në mënirën që qëtë festenaj, qka dhe dhoje, ka gjennet me esër e ka gjennet, ka mizen punë të motën edhe ka sërat, duhet me kalu për një gjennet. Ne nuk i përzimi kërkuj, mirë, ne ka e kemi përqëllim, ne kemi përqëllim njërin tonë, i cili ashtë pengun tenit, ashtë pengu me kam në tenjë të huj, edhe prej penit e në ten, interesant, qërë prej pengimi ti me gjitha në tenin një në tenjë të hujit, kur qërë ka dalë i vranë, për zdit harët, prap në tenin që tërë ka zonë, prap të një huj. E kur një herë e për gjithë mërë, njeri u jo në do të dhije, qka në shëjotja, edhe qka nuk në shëjotja, si kur qishë për shembul, si kur qërë të popu i shka e kanë mësu. Nuk të kërkojnë ma tepër, sukur që e kanë mësu qërë të popoj. Që ta është dita sëtë, një gjaliri prej gjengëve tonë me marë mikrofonin, me marë kasetofonin, me marë vokmenin e vetë, edhe me dalë në rrëmë në këtë javë. Me avnis me shtari muslimanve, e para kejt muslimanve në katunin tanë, në para kejt katunin tanë në sisin tanë, para kejt sisin në familjen tonë, me pisë. Muslimanët hajin e krijë, inshallah kabullë edhe me sukses, që tash mrena javës, mrena ditave të ardhme, prej gjonave të mleja në historikun e islami, qka është në pragë? Merendi vetë, qka kemi në pragë që tash të mlejave në islam? Qka e në Armenia gjemotin dhe ërshë? Prej këtu, e deri ku arrin valet e këti mikrofoni, prej këtu e spaku, deri ku arrin valet e këti mikrofoni, sa në prej njerëz dhe kishin me u përgjigjë, qëla datë i pratë muslimanët që ta është të dita? A banë në gjami me janis, me i thonë gjemotit, kush me në lëngjistin, shka ka, ma frikë, shka ka? Ne jemi mas gjemotin dërshë, ne jemi mas. Në pasmetin december një titë edhe pasmet ditë kush venë qëla datë, a ka dhe një shka se dhe? Asë një prej plezve, trive, grave, fmive, ketë, asë një shka shka se dhe. E kush e ka dha pra me ditë atë? E ku që ka bërë këtë qëtërën mësë me ditë? Me ditë ata kanë bërë organizimi manifestimeve të mëlaja edhe finansë dërve a finansëve të ative
çka ajo gjoha para tash në regull. Edhe tu ka imponuar dhe ti në përmet gazetas, në përmet televizorit, në përmet shkollës, në përmet koridorit, në përmet klasës, në përmet revistës, në përmet gjitha gjanave, edhe ti faktikisht je në vogodinizu. Kjo të ka ditë, me kjo me ka kej. Ne edhe shka në prek, se në datë e historiku të islam në prek këtë dita, insha Allah. Ajo shka në datë që e të ka e presin 1 miliard e gjimës popoj me qërë, në gjëmatin dërshëm edhe 4-5 ditë, e krim vitin 1415 ti të kalendarit islam i apë një pun insha Allah edhe anshë java kër muslimanët sukur du që anëzit sukur du që anëzit që që bojnë java në fundit problemin edhe regulorën e shqit blerje zlat një vjeqare ku kanë titu edhe ku kanë hup na muslimanën kalendarin të islam e kemi që tash java në fundit dhul hijja kur të marë sënë që da zata 26 e kimuji, kanë me të kejtë ja 4 dit, ja 5 varët për e rëtullimit hanë. Edhe na ka me mui Muharram, dita e para ati, ashtë dita e para vitit nimi e 416. Dhe thot, na kemi edhe 5 dit vitin e ri muslimanet, 1 miliard e gjimës musliman, për fat nuk e dim që e kemi se e mimësu me i festu vitet e reja, dvetrat e osmesmet, tative qerve popoj, tative shka ato në mënyrën e rati vesoj në alëmi i bashkan gjit prej punve që e si hoz jëm ka ardhë i natës po thëm jëm ka ardhë i natës po thëm se s'ka i natë në këtë vot në ata shka ta meri këdili nuk ka i natë në këtë vot në atë shka delti me këti të rahat a ajtë shkon shtrengon lavja shtrengon jatë dil e mere jam e zil një prit prej prit prive krishtar në gjemani natën e viti 3 që ki viti që kanoj me dhjel në gjëratën e ratë të sënët e majti edhe e transmitoj radio dhej që vene pës qëllera dhe men fond tha se feja krishtere ashtë man regull se feja qera e unë tha për këta kam argument me unë prita në radio në sotën teme që ka të dalë e ke argument a thu tha këtë manifestim që për e dojmë në 1 miliard e sa krishtere në botë me vind e me raki 55 milion kilogram raki janë pi atë natë në Gjermani vetëm 55 milion kilogram janë pi raki në Gjermani për një natë feste mave, feste që ditë shme shumë sa kësaj feste edhe ju kanë bashkan gjithë sante edhe 63% populatës islamin dhë kësaj feste sënë ju kanë bashkan gjithë edhe 63% për qimë prej muslimanve në botë, prej 1 miliard e 500 milion muslimanve, janë bashkan gjithë dikun ka 800 milion musliman, janë të festu me neve. Realiteta, kjo anë se vërtet, prej vërteta dhe s'ka nuk më hojë. Prej 3.000 banorve në këtë qanë nuk latë 63% e ma shumë atë natë janë konë në konë. E ma të e për ndështa, ma të e për ndështa, a pas ka pas drejta, a i ka pas drejta në numërin 63, ama nuk ka pas drejta se feja ati është me avërtej prej këtë fejave. Pse asu nuk ka drejta këtu? Nuk ka pas drejta se ato e kanë organizuar i manifestim të asaj feja atënat që se donë nefësi, që se donë epshi, a muslimanët e kanë harru që shë korigjohet epshi, e kanë harru nefësi që shë bëhet tërbije, e kanë harru nefësi që shë dukohet, e kur të harrejsh që shë dukohet nefësi, kur të harrejsh apetitët për të hullin, shka dojnë me thonë, kur të harrejsh epshi i muslimonit në përmet cëllës liber edhe në përmet cëllës me drejte në përmet cëllës regulore duhet me eduku i arën të i këta atëherë e leve epshin pa kërtas a i kur të shofe biljard që ati shkoni njëse duhet më uknot kur të shofe kafit që ati të ashti si kanë të tua me gjithë krijen se e shak se a e shak se që ati në zhvendi para ta a i kur të shofe qashtu me i dnatën binat kujtoj se a i duhet me skutu se duhet me to e pra për qanë 63% ju kanë bashkan gjitha saj fesë atënat jo të saj fesë saman regu jo për ata si kur musliman se të edukoj nëmësin që pas kalendarit vetë ato nuk kanë vakë me i fatë ka përbojnë halkit përshka qarën e vetë e kanë papunu vlau janë i dashë gjemati ndarëshëm gjemati malë besimtarë të islamit qka thoni për një njëri për të cilin kemi folë shumë herën këtë kursi qka thoni për njëri i cili gjithmoni ka met apetiti, i ka met me raki hudgjum e mërë të hujt punoj me shati. Qka thoni për këta? Nuk dhima e na, unë nuk dhima, se një para me ndonë e në punoj,
me u kujtu për atë njeri i cili gjithmonë në artu i punot halli i arës vetë që shansha thu kësi ka fajet a përra u i ma mira jo në e zekarën kësi sjarati sjarati a jondë halama me regull ara këti shka nësë muslimana shumë me mirë përshka se tokën e ka të butë muslimoni nguri nuk munot muslimoni zekarën me zalë muslimoni ara muslimoni dhe ka emnin besim ara muslimoni dhe ka emnin iman ara muslimoni dhe ka emnin la ilaha illallah ara muslimoni dhe ka emnin sunnet i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam pra në këtar muslimoni e ka shumë të malë aslu temet kur ti mele asluha thabit wa faroha fit sama kur ti mele tham të këti rojnë ti kanë tokë farë dega ti kanë qilë nëllë në surat Ibrahim Allahu Jalla Jalalu su ka thonë në Kurani Kerim a thonë që ti u kulleha kulle hin jetë me hangër teme e këti dhe simtari të cilit e ka mërë në arën la ilaha illallah dhëko me njësë dhe mramje drejtë edhe mesnat vesë edhe zimën dharë edhe pranverë gjithë modi jetë me hangër këtë rëklesh ashtë i mirë ashtë i sinqerë kur të fole ashtë i sinqerë kur të punoje punon në arën e vetë kur të rije rri urtë kur të hese ashtë i kanqëm kur të fole aramisk sartë që asën pazam nuk rejnë kur kur të bleje nuk mashtron në trekti ashtë musliman në gjumë ashtë musliman familje ashtë musliman në rrug ashtë musliman gjithë mojnë ashtë i apë i shkolluma shumë i arsimuma të apër diplomat e ati janë të mloja shumë diplomat e ati janë sinqerta mas rezultatin diplom rrida i dhatë gjithë mojnë e shak drejtën botë musliman la ilaha illallah ka në toti u kulleha kullahinin bi idhni rabbiha kejt punë të dhe fjalet edhe vetat që ka ti boje me emni në Allahu gjëllë dhe lalu edhe në tëftarën e ati me emni në Allahu në tëftarën e ati shkruen rritën edhe ruën edhe rritën edhe jipën ditën e kiametit se jam a mirë gjëmatin dërshu ashe rendit ashe udhës që njëherë dhe për gjithë mod ashe udhës që njëherë dhe për gjithë mod musliman paska në taj nuk kanë faj kusë të se sa kër a bëndi të rinjë 1995 të vetë një organizat një punëtore të zimë si ka 700 takvima kalendara muri i ka shtip për hedhije me dhonë njëzë me arë me ble bloka me arë me ble hapa me arë me ble barnatoria kalendar organizata punu të kalendar donka kalendar firma e vogël kalendar firma e modhe kalendar edhe për të kaki për të kaki kusë ka përta e një me javon me akësi si ka unë me aksi si ka duqeni jem, me aksi si ka, ka barnatoria jeme, me aksi ka blokat e mi, me aksi ka semenja jeme, në përmet kalendarit. Në muslimanët, në të cilës edhe pas gjithë kalonë në vitin e rinë përmet kalendarit tonë, në këtë javën e fundit që tash, në këtë muin e fundit që dhe në hijgja, u kri monetin i 1415 i hidratit, në dhështor, u kri, e pas dika në helvet muslimanët të i motivu me një kalendarit islam këtë javë, e pa të e punu t'i kështën e hoxha si më le e kupi dhe në kërti e bunitët pëse s'kemi na pëse se di pëse dhe nuk e di më pas dhaktit hedhija apo më pasit një 500 kalendara në këtë qanë të murit në këtë javë që tash jo atër në këtë javë që shti këtë muslimanët e disin shka pëndon ku janë muslimanët? Muslimanët janë në gjumin e tre muslimanët janë në gjumin e par që ta konsideroni gjumin e par matron prej këtë gjumëve interesant kanë nga me fletit pa ullor, është katastrof, kanë nga me fletit pa ullor, halal i kohë zhumi ati shka ka punu ditën, ati shka a njerë, ati shka knishën e ka lagë me shpin, ati shka balën e ka fshi shumë halë, ati shka knishën ati ju ka bërë lara në shpin, pre njerë dhe halal i kohë zhumi, po muslimanën kanë nga me fletit pa ullor dhe burra. Dhe njëherë, zhumi i ati dhe shka zhalonë në shumë i ferë, flenë shumë mirë, e ka në duku vetëm në gjumë, a i kini pa dhe gjëmonë, kur qojnë sa bale, kur qojnë sa bale, nuk shkojnë me punu puntrona, sa hapin në, kanë mundësi me fletë, i të gjumë i sa hapin në, qojnë hasën e hasën pak, një kashore, në dimë në dhe ditës, ata i shlojnë për dhe të shilta, ata i flijen, sa ma shumë flijes, qatë ma shumë flijen, sa ma shumë të lezojsh, qatë ma shumë të lezojt, sa ma shumë të falet në man, qatë ma shumë të falet, sa ma shumë kishët dëshirë me qenë majditër, që asë ma shumë shtonë apetitër. Allahu gjëllë në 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 gjëllë, aje ka vu këtë regullë në botë. Në një amenën që të shka kënojnë në mësatë, që e të me sigurinë në kënojnë, që të shka kënojnë në mësatë, në Korani Kërinë të shpia. Kur të alonë një një javë në të kënojnë një,
dhe vetja ju thot me të meknu alat amena. Kur t'ja njësin për ditë amen i rejën, ka një gjithë, ka një gjithë, ju bërë qatë mira e punë, qatë e bukur, e lonë punën më të ronë, nga se në tila e me mora vdes se ju ka metë, ta rrinë atë se e kanë lonë pa bo. Qatë është ka falën notën, qatë është ka falën notën, ka dire qatë, ka 4, ka 6, ka 8. Kur t'ju rrësë e një natë me mozë dhe pa falë, ka lonë smunje. Qatë kur ta lonë një kodhe, dhidhia, altria, dhe ta falën në mazën e notës, ju thotë vetja berë plisë, s'ka gajlë, voli fatë. Aje vetja, qëtëre kusë, ama unë për i thonë vetja, e ka e minë qëtëre sen një islam ajo. Volë më më të falë, e. Qatës ka janë të ditë në gjumonë, me dhonë sabak fukarave të gjamia, ato me ndimu gjamiën, kur dalim në armë gjumonë të gjamia, njim të në të kthejnë, i prekin gjepat e vetë, unë parët i panelon të shpia, kthejnë i morin parët ima, se i kanë parat fa për gjumonë. Qatës ka dalim për s'kaj fukarave, një ditë, gjumonë, di gjumonë, tri gjumonë, pas gjumonë, nuk dojnë me një për këtë punë. Ato shëjtoni në thotë, ej, parët i ki marë të shpia për në gjëmo, këta lej një arë të shpia të ne atë ko falu. Ne jemi pra me një rezikot edhe mes një pitimit ma. Muslimanët gjithë mojnë një tëjnë mes se vdo përfitim edhe mes rezikot për humbje. Gjithë mojnë të tëjtojnë, pra ushtrijës me laikave, duhet me i thonë vetë vetës jam kandidat me shku ka në juve. Ushtrijës me laikave të allot, duhet me i thonë vetë vetës on e kanë dhu vetë vetën në shërbimin që t'jenë gjithmonë ka në juve, ikë pjative të lasheve sa të mundës. E mas shumë ti prej gjithve, ata gjemëteri, ata rinia të cilët shëjtoni shë gjithat e veta, 90% i ka drejtu me kato. Kur të vëllë hegja, fa zini besë këti, që kishka po vëlla me ven. E, pa i ka në i mirë, pra. Shëjtoni pas ka punë me ven, a i po, kur s'kimi një kështu? Shëjtoni po se i ka, ka të dhe e hoxha besoj t'i gjaliri se kejt me dhene ka. Shejtoni që shtëfë të burra, sa las ka ndonë shejtoni mi i thonë një gjalit, mos i beso hoxha. Kjo alas ka ndonë një sëri. Po mirë pra. 70 herë, si dush, 90 herë, shejtoni i thotë muslimonit, këtë shka për ndëgjena është e vërtet. Për 91 ishin me qitë ngro për burra. Për 91 ishin me qitë ngrot. Ajë qështo e ka taktikën. Taktika atina qështo. Ka thënë ja Aba Hurajra, kur të bish me fletë, kërëj Allah ular. Mirë, kjo fjale, a qështë përdo këta? Kja a negativa? Ka thënë ja Aba Hurajra, asë më zëjdi shka. Dhe kur të bish me fletë, kërëj Allah ular. Tama, të hasë. Nesërit ja Aba Hurajra, kur të bish me fletë, kërëj Allah ular. Inni a i dhuk, po të japë nasihat. Tama, të hasë. Nëhë mas nëse që Aba Hurajra, kërëja Allah u lanë kërdi se flete, kërë banën tri, tha, ja Rasul Allah, a i blisit apo delë që tri dit mërë dhe të më thëtë, kërdi se flete, kërëja Allah u lanë. Tha, ja Aba Hurajra, la ka të sadakak, wa hua ka dhub, tha, me dhe në ka pasë të ka thonë, atë të pregadit për në katërën herë, atë të pregadit me i zonë dhes, me i zonë dhes, me i zonë dhes, për katërën herë, shka të fëllë hegja, me dhe në, ndë gjëve se ati s'ka dishim, tama. Për kur të regatit këto 3 gjumoja, 4, 5, në gjashtë në gjumoja, në 7, edhe këtë qetëri jashtë a gjaminës ka fëllke, edhe këtë ngojës edhe kje ka me venë. Ti veç i mësu me besu, edhe ti anis me kujtu se mose, kusë fëllë, këtë me venë e ka. Një defekt prej defektere, të metit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi sallam, një defekt bashkohor, ashtë i cilë ashtë e mundu këtë umet, ashtë aja që ajë kusë fëllë ati zonë besë. Kejve, hoxha për vëllë gjami, me dhenë e ka. A ma dhe me atëmë e kishin rëja hoxha lartë, edhe ajo me dhenë. Se fanë ishin rëja? A, ishë bërë shumë keqë. Edhe atë përshkojshin, me atëmë e me dhenë. Edhe atë përshkojshin, me dhenë. Edhe ajo me dhenë, edhe po me dhenë. Po mujshin me shku kejtë si vetë, me dhenë. Kejtë që në përshkojshin si vetë, me dhenë. Dhe me thonë, defekt prej defekteve të umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Asë një të të defekte dhe bashkohore që ajë, shkat një përgjëzën të për një me kej. E të në parat, shka pëndohë me muslimanin e sotit, njënë të janë gjithë përveshi, të e për flasë për një muri. Kër për flasët për muri, qëtëri për rehazër, përveshi, për këtë qëtëri në muri. Gjithë mon i shkati i për flasëm. Gjithë mon i shkati me zdalgë dhe të huja. Nuk ka vakë me ditë kura vakë për me festur vetën. Nuk ka vakt me ditë kura vakt i darkë në zlatë që shkuna për darkë në të huja. E ka arru vadën që e ka da për gjallin,
tu i bo dartmat e tjera, dartmat e gjimiset e tjera të i këshirë. Zate, për qëta keme arru kura në vitirit e na, të i festu vitirit qëtrit. E keme arru kura në të modhët e na, të i festu në atën e modhët ati qëtrit. Allahu Gjelle Gjelalu, insha Allah këtë mes edhe një hare e këtan, në të mentalitetin e nivellit diturijës, freskimit trunor të lartë, sahabëve të gjeneratës parë, sahabëve të Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kur ka lejshin për rrugë gjemot, kur ka lejshin për rrugë, grupe grupe, ka 2, ka 3, ka 4, ka 5, ja të shku në gjami, ja të shku në fund ditën, ja të shku në treg, ka 3 dit, ka 4 dit për hangrë. Tërin 3 dit, 4 dit për hangrë. Për shkak se Aisha radiallahu ta'ala anha, ka thonë për shpijen e vetë, për shpijen e zëtërijës. A thonë, tërin 3 muj, në shpijen tonë, sa ka unë zabë. Tërin 90 dit, tërin 90 dit, tërin 3 muj, në shpijen tonë që ka në zarmë. A thonë, që shkeni me gjallë? Buk, hurm edhe uj. Zëtëria, të në dhe dikë që ka në zarmë, shokë të ati, që e mërë me një athu. Ka lejshin së kakot, ka të e ka 4 grupe grupe, kërë shkeshin punën e vetë, ka 3 dit, ka 4 dit, pa hongër a zjo, angmiku, në shrikët, angmiku i shqyqënte, të pirë kajtë unës, të infestu festat e vetë a palidhje. Ishi qënëte, si muslimanet ka lejshin edhe trupi, shtati ative, qiri drejt, kok lartë, valin lartë, qërëshin për fejtë, Allahu Gjellë në gjëllë e bajshin zikër, të ishin mushrikët, ha ulai mulukul ardi marru alikum, të mretat po kalojnë për rrëth juve, janë i qëtë i të dhejshin, që mretrat po kalojnë rrëth juve, në me mret, ato për hojgara të ishin, ato për nënshmim të ishin këta, po muslimoni kër kalojke, kalojke mret, muslimoni kër kalojke katër dit i për hangrëm, për s'kajt anë mikut, nuk u gërmut këmë e thonë, unë nuk kam hangrën që katër dit, bark ish prasë, të kam zorë të më krisin, a e lidhë ke gurin bark, zëtria ati i lidhë ke digur, në bark me përstëmovën e vetë, ama jo dërzim, s'ka dërzim. Pse kështu atu? E pa të mësu, në librin e Allahu Gjellë Gjellalu, se rëzko alë Allah, rëzë kena si garantum, imri jeta se saktume, tuti, tuta, tuti, nuk jasë kërëtën jetën. Tuta, tuti, të falni. Tuta, tuti, nuk jasë gëtë jetën. Astrim, nija, trimi, si jasë kërëtën jetën. Kështu i pa të dukum, tuti ma në gjamine, për nga merit a.s. me dine. Ka thonë, vora, a i shka tutën me ta dje, se me tutën e vetë jetën nuk i zotës. Unë tutën e me dalë luft, e se ornoj pak ma gatë një kashore, se unë si më zdala gje. Zvral, qabi, një zvral si a gje. Ama se më rënë më da, se Allah u Gjellë Gjellalu, i ka për disa miskoja, dvogla shka nuk dukën, emnin e kanë në gjuhën baskohore virus, e kanë emnin bakterje, e kanë emnin bacile, kalën njoni prej ative në trupin tanë, janë isë me bërë organizmin tanë zerzele, mas një mujtë dhe dhe mujtë, kejtë në sionët e mjekët e botës me tishlu kolla, e ki e pa qëtër me i thonë sa i botë e lam të mirë. Dhaste, dhaste, e ki pa qëtër me i thonë, lam të mirë, njoni prej që janë askartë Allahu Gjellë Gjellalu, njoni prej ti askarve, e ka emnin askeri zidës, njoni prej tive e ka emnin askeri tuberkul, njoni e ka emnin ndrishe, kreosore, ti e bjargojnë për qatë një, pra, tu ta nuk ta ka zgatë imrin, edhe trimit, trimnia dhat, nuk ja shkurton imrin. Kemi do një fet, me një grue prej grave, plaka 76 veçare me një qitet Bielefeld, emnin në Gjermani një herë. Ishte fjale për vlaun e dhat, e pas ka pas vlaun shumë trim, e emni vlavit kësaj ka qenë gjemajt. I pas ka thonë motra shumë dhimën për vlazni. Ashtë realitet, ma shumë motra e dhe vlaun, edhe vlaun motra në shumë, pa ajo din në dhimët, ajo din me shpra dhimët ndaj vlaun dhat, kur dhe vlaun pak qardak, pak parmak, pak kodjune, ajo dhe dhe motra dhe nuk i ka zhëm me gojë se po du, a motra sahar as gati me i ka zhëm vlaun që po di gjëm për tije, edhe në vlaun, kur shkojsh në luft, më thash në kohë, më thash në kohë, luft dërë pak, mshau mas lukës, mshau mas kobrës, mas gurit, qka ke ajo? O e njotra, unë e kam emni në Gjemail, a emni në Gjemail i takon emna dhe të radhës muslimon. Muslimoni nuk frikon, edhe pljumi ati ka sa muslimon, lavintan së me vrat, kjo ashe garantu boj motrë, vaj motrë se i ka zon lap. Dhe sa kishe me dija i motrë, se a i pljumë shkan vrat mua dhut me qenë pljumë muslimoni. A i plomë s'ka ndratë muë, a i plomë muslimoni. Në më që aso,
një pik helëm në tëtëll që ti njeri ja kanë që me hongër muslimanët edhe ada për i kësaj dënjohë. Pri, e ka hongër që atë tëtëllë të i kësaj dënjohë e ada. A pas ka pas drejta? Pa i qësi lape ku shvojnë ti për para, se ki burë gjemot, ku shka kesh mu njëftu me historikën e këti burri, në kejt jetën e vetë asë një sëmnet pa falë se kalonë. Në kejt jetën ti në zmini asë një sëmnet, jo farë. Edhe kur një jetën e vetë prej derës pa abdes nuk ka dorë. E mirë, që si punë kusë pëllën, edhe që si fjallë kusë pëllën këtër para, ka lëzënë se mu e muslimoni, a i shka sa muslimanë së në mratë, a i shka të mratë se mu a është musliman. E mirë, shka i thotë si pas norma dhe islame këti njeri, shka i thotë? Ti për para shka ka lëzënë dishka. Asë të Umeri, radiallahu ta'ala nu, mi di që ka thonë shokë dhe, sabane, kura që prej gjumit, rajtu filmanem, ka enë në dikën në karani, ka enë në dikën në karani në karatejnë. Kam pa në ndër sonë të obura, se një knus më ka kërë diherë në shpatlë në shmaj. Qështo? Plej dhumit, mas në mazin sabaj, ju ka kalzu nga dhjo dhe, se në ndër sonë të kam pa, një knus më ka kërë në shpatlë në shmaj diherë. Nuk ka shku shumë obura, nuk ka shku shumë. Pak ka zgat, edhe lele e nësërani, e ka prajnë të umerë më njëra të ufalë, me një brisë, prej në mprejt ma shpinës e ka trahtu, mirat më rruku të ukon imam, i ka rat djerë me brisë shpatën e shmajt, më spakua da prej kësa gjënjohë e radiallahu ta'ala anhu. Të mëlejt e tonë, kushti shumëtojka? Të mëlejt e tonë të i shumëtojka i vëgli prej radhave tona. Mirë një këta regull, se ki regull është gjëmotin dërshëm i paluhatshëm, e ju të rritë më mire mani men, si më stamani men shkrune, në këmish, si më s'keni letër, rasnja me kalem në gjimle këbar, shkrune, se të mëlajt e këti popli i ka shumëtu, të mëlajt e muslimanve i ka shumëtu muslimanët dhe. Gjithmonë, regull akon. Se kështu, që që shumëtojnë a thu të madhen muslimanët dhe? Që që shumëtojnë? Që shumëtojnë? Ato të kalës qëtër ishtin bingit e këshia në popull se kjo puna për një me. Ja grajnë biftonëve sa me mujtë për një të malë prej të më të mëlajve tonë, të në ato dhatë më ato të vëglit e popullit e bitisin. Ato të vëglit e popullit e në bitisin vetë mo. Kjo ka qenë regull, kjo është regull i përvoj, prej përvojës, edhe kur nuk dhe të harohet asë njëherë. Deri kur, deri atë herë, kur muslimanët t'i këthejë librit Allahu Gjellë Gjellalu, edhe në librin e Allahu të gjojnë, një gjojnë e ka emnin emanet, e ka emnin emanet, e vetëm ato shka kanë emanet, të ative kësi punë kërës ju ndodhin. Sukur kërës për shembol, shokë të Rasullullahi të a.s. Ato sëmëti, ato safi i par i generatave muslimone, shka ka thonë Allahu për ato? E thonë, eshi dheu ale lë kuffar, ruhama u bejnehum, ishin të ashpër për anmikun, dëbut edhe qetë respektiv nda i janë i qetrit. A shka i bud ndaj ti, Adam, të ndërihar? Asë njëher, heq, atë shka është i qetë, edhe a shka ka ndaj ti e respekt, a pritës reja ti me sulmu? Asë njëher, kush sulmon? Kush të banë diftan? Kush të banë i ftiran këtë vot? Ja i intereson me që duke se tu të që përbohë është i madhë? Ja se ka, je bo i madhë, e duhet me zvëglu me qëdrit, me të bohë hasër. Pa marë parasish pagesa, ku i shkon, rezultati ku i shkon, hajri, bereqeti, në hamarin e kujhin, ujin, në linin e kujhin shkon, s'prish pun, jam angazhu me të bohor, edhe mo nuk njof gjo, nuk njof mo, nuk njof gjo nga të saj. E që tash pra, që ato njerës, shka janë morë dhe shka miren me të si gjona, a kanë vakë që ato me shtip kalendar musliman, një javë para fundit, vitit muslimanve me shpërndan të opull, s'kanë vakë, janë zanën me qëra gjona. Me shka janë zanën? Janë zanëm me rogë, janë zanëm me pozitë, janë zanëm me karikë, janë zanëm me huje, hujet, janë zanëm me epshe, janë zanëm me gabime, janë zanëm me hunumtime, me gabu, janë zanëm me artim në problemet që shme hima thalë në gjunat. Ska në vakë të të me shërbi, nuk kanë vakë me shërbi islamit edhe muslimanve në mënirën e vërtet, si pas koronit edhe sunetit. Për qatë musliman nuk e din, së la dati pretë, mas 5 viteve, ska në vakë, nuk i ka shërbi kërkush, nuk i ka afru kërkush. Nuk ja ka shnu filmin kërkush. S'kan ta sërta një film halo. Nuk e kan ta se daunit i bjit edhe sërta një film për i sërë. Se kan ta këta halo. Ato e din që daunit i bjit vështë ndasëm. Se e kan ta të i ranë vetëm ndasëm. Që tërkun nuk e kan përjetu asë të hem. Gjëmatë ndërsh. Vitin 1415 edhe 5 dit mërë fun. Ne dhe të himi në shalla mas 5 ditve në vitin e ri 1416. Njarja e këti viti, njarja e këti kalendari, njarja që shka artër të kjo, ashtë e muslimanët e njofës.
shpërngulja e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Medinë në vitin 13 mas vahit, në vitin 13 mas vahit, në datën 12 Rabiul Awwal, 29 dorë vitit 622. Kush ka qef me dit me djel vitin data 12 Rabiul Awwal prej mujve ton kurse 20 september 29 dorë 7 orë këtë ju në gusht 7 orë 27 orë vitit 622. Ka qenë shpërngulja e Muhammed Hijrati Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam prej Mekës Medine, prej zulumit, prej të këshijave të popullit vet, prej të këshijave të agjës edhe aleatëve të ati, agjës ti e bugjanit edhe aleatëve të ati. Një ditë prej ditave janë të bua mushrikët Mekka. Në qka me bua me këtë insan? Kanë thonë këta duhet me mbyllë në burg, duhet me mbyllë në burg deri ta zonë vdekja, sukur shka e ka zonë vdekja, sukur shka e ka zonë vdekja, vjershatarët të cilët në kanë sulmu me vjersha. Kur i sulmoj ke kure ishën dikush me dhe një vjersh, e kapshin e fuqshin burg, e mshel qinteri i vike vdekja në qelien e burgeve të asaj kohë. Thanë edhe këti du të një abo qështu. Thanë disa bura prej ative ndarën në bua. Ku i ma ishën të bimet, jo. Ka simpatizus. Vinë në bojnë u zhugjom, në ushtrit e vata në sulmojnë, a na s'kemi qef me bo hardë, e me bo luft edhe gjakderi dhe për këta, kjo nuk ka sukses. Qka ti bojnë pra, thanë të ta largohi. Ta largohi Muhammedin prej Mekës largë me një vend dikun, a gjithë shka të dojtë bojnë e vetë në e blu e rahat. Jo prej ative a qunë kom ka thonë, jo, kjo nuk ka sukses. Se s'ka sukses, e thonë nuk ka sukses. Se atje ku qkoje, aq në gjikën e ka tamël, aq bisedet i ka të mira, argumentet i ka aq të forte në fjallën qka e flekë, e simpatizoj njerëzit edhe agjë organizim popull trapë në sëllëbëj prej kësaj s'ka bereqet. Dhe qka ti bojnë pra njani u që thot se e bugjeli dhe thot se e libni amri s'prish punë cëli ka dhe njo këti du të me abo ndrishe prej 40 fiseve du të me marë ka një gjallë këfort e me shpat atë natë shka një natë prej natëve me asakturi natë me rujtë të dera kër dale 40 gjemë për një arë me i gra shpat ti derë dhe gjakin a për fise e tane kuja lipaj. Si ti dera gjaki, së lëjtë fisi shkon të dera me lip gjak, kur një fisi tish, edhe me këta morit pun. Tha, kjo do t'jese. Wa makaru, wa makar Allah, wallahu khairu l'makirin. Kanë bojnë intrigat e veta, Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shanu, ash a hak, ash maj, maj merituar, meritan më mirë me i pa, me i studiua dhe me i realizu, në mirën aj që i zbën, me i zduk intrigat e umeteve edhe popëve që i bojnë, nda islamit edhe burave të ati. Tha, Muhammed, në këtë natë e ke lejen Gjibrili, tha në këtë natë e ke lejen ja Muhammed me shku në hijret edhe me dalë prej shpije, bash atë natë qka të e këshin vendos, atë pun me bo, atë krim me bo, islamin, zotrien edhe islamit me i dhanë fun mo, kuj me i dhanë fun, dritës Allahu Gjelle Gjelaluhu, dritën e Allahu, së në zhukin munafikat, dritën e Allahu qafira, së në zhukin asnear, wa ja abë Allah, illa jutimman urahu, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu ka thonë, unë kam vendos që të kjo dritë të reditin e kiametit mësë shukët. Kjo dhe të shukët individualisht, ato njerë shka s'kan qef me pas, kurse si dritë, si din, si Kur'an, si fejt, të reditin e kiametit lëmë të ato që e kanë, edhe nga asin e e shërbin. Kanar, Rasulullah a.s. me gjithë qëtësi, me kejtë qëtësi e në plot, i ka thonë gjallit blaut, gjallit migës, edhe në ti fli këtu në venin tem se unë shkova. Fli në venin tem se unë shkova. Edhe nëzër që të pare shka mi kanë lënë të anë miqë që të më rëmejnë prej Mekës, këthaja. Edhe dhe ishin me prej 40 gjemë me avonë, me aqumë me shpatë. Me prej, a harëshin qëkretët se parët i kanë të ajë. Parët gratë janë dhe nëshin në përqonëta, i rujshin të ta nga meri. E mi, a i rujke shumë mirë, a janë saj ke kur duhet, edhe sa duhet, fa ja ali që të pare, këthaja vënesër se unë këkësi vatoni i thashë, një herë për gjithmonë me urnit e Allahu Gjelle Gjelaluhu lem të mirë tash për gjithmonë e të në më vonë tash ofë një shfarë regullë për në mësën Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu ka dalë zëtri imbrojtë për Allahu Gjelle Gjelaluhu ka dalë prej derës Bismillahirrahmanirrahim 40 anë miq me shpata o gura 40 anë miq me shpata o ju politikan o ju njerës të cilët mirëni me politikë. O ju njështë shka nuk keni vakë në arën gjami me ngu. O ju të si dhe mdoftë të ave me nëshmoni atë fjallë fullën kërsi. O ju, shka keni thane dhe sëtë të thani, se deri sa nuk kemi jetë sa në një ku jetë, nuk gëzën me nuk kësien kazan për bagërdonin
e kalamojt me maru, për shkak se nuk i ke veglat. Njoni prej njerëzve, ka dalë prej derës, duhet në gjepa apo jashtë të gjepave. Fa, 14 gjem prej fiseve qera me shpata në derën e ti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa gjallna min bejnë e idihim sedden, wa min khaltihim sedden, fa gshajnahum, fa hum la jubësirun. Allahu Jalla Jalaluhu, ja Muhammed, fa atë, se i kam shtjel me hersin, i kam shtjel me këshmishën e hersinës, edhe gjahilijetit, i kam shtjel me këmishën e cilës, ja kemi njit emin pen, ja kemi një emin mur, o ratë zdo njënit, edhe në tërësit i grupë të katër vetët, i kemi mlu prej sipër, me asigjona që ato, janë kamon dritën e sile me pakush bukalon, po kalon dritën e përter, po kalon dritën e përter, po kalon Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam me Kur'anin e Kerimin në përmes anëzve pa problem. Nëse të të vur, nëse të të vur, deri sa ke këtë mene, deri sa ke këtë bindje, se duhet me qenë e me kilogrami barabar, për kërë nuk e bëkë së vura, kategoria gjithëm e ronë, 76 kilogram e 300 gram, edhe ai qetri qaq. Edhe ai qetri, si mos këtë qaq, s'ka partnerizm, nuk ka dy luftim, kategoria e ronë, 96 kilogram e përpje. Unë nuk e di, ti në cëllën kategorija, athu. Bashk kam pas qef me dit, cëllës kategorija ta konti, athu. A i e Voltaire, a i e Muva, a i e Muza, a i e Miskoj, a i e gjithëm eron, a i e eron, a i e qerak eron, qëfar kategorije je, o populli dashur, athu. Në hak, kalo, mas një kohë, janë që prej gjumit qafirat, shpatat e veshku në atramë në tokë, janë qënë prej gjumit njënë për thëtë, që që të vetë unë panë në fletë. Tha, unë e panë në fletë. Edhe unë e panë në fletë 40 gjuma. Edhe i 41-shi, edhe aja lajmëru, tha, a i ziu, tha, edhe unë panë në fletë. Ta vi, ke fletë e burë. Ke fletë normal. Kjo është normal. Që shtë duhet? Kjo është normal. Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë, unë këtë dritë kam vendosë me kalu. Kjo pa qëtër duhet kalon. Pra, mundom gjithë ditën, gjëmotin dërshëm, mundom gjithë ditën, mundom gjithë natën, o njeri i cili, jep zërë anë mikun, jep zërë muslimonin, atë muslimonin shka është musliman, jemi të folë, atë shka ka arë sëm me falë në mazin i gjëmot, atë shka ka arë, ka morë abdes, edhe ka arë me unë përkull, Allahu Gjelle Gjelalu në këtë gjami, edhe në gjamia tjera, dalin me vunë sejtë dhe për atë që e ka kriju, me qeni knaqën, mësë mundohë, së në shtipë. A ke dëshirë me ndëgju argumente se muslimonin e vërtet a i cili rinkon për hirë dritës Allahot se mi banë gjonë. A ki qëtë dëmile me ngu se kjo anë shë vërtet? Une nuk të cekë i kejtë dovesh një dhja tre. Për cëllën për pjesë që tash? Për cëllën njeri din ma shumë ti? A për në mërutin din ma shumë a për Ibrahimin? Histori, si dizë diçka për cëllën din ma shumë? Cëllën ka marrë një histori e në popojt me mësu ma? A në mërudi a Ibrahimi? Jo, në mërudi e kishë bëha azab Ibrahimi. Ama a e kishë bëha azab Ibrahimi apo? Cëllën e kishë të pështu Allah u gjëllë në gjëralu? Dostën e ratë, ha? Në zarë. E ta më janë arë u kuni bërden vë selama. O zjarë, banu bëqe, kopsht edhe shpëtim për Ibrahimi. Ta më? Që kush ka mërë një histori? Ibrahim a.s. ka mërë një histori. A Firauni ka mërë me ditë të përta ma shumë? A Musa? Musa ta shenë herë kërë, gja shenë herë kërë një kërimi të sakëm. Firauni një dhjarë atri, edhe veç galapi ti asem një velo. Musa së Allah u zëllë në gjelalu emni një ka pru në Kuran. Ibrahimi një ka pru emni në mërutu gjë. Asë në mërutu se ka emni në Kuran i kërim, asë Firauni se ka, asë Mujali se ka, asë Mejni Khalep se ka. Këte emni asë janë Kuran. Kush janë Kuran? Emni zëtrive, emni ative shka ju kanë bërë balë dhe ju kanë bërë dërim njarjeve. Emni këte i kanë Kuran i kërim. E ka emni në Kuran i kërim Musa. E ka emni në Kuran i kërim Ibrahimi. E ka emni në Kuran i kërim Muhammed a.s. E ka emni në Kuran i kërim Isa a.s. E ka emni në Harun i Kuran i kërim. E ka emni në Shuaibi. E vëzit ndërshëm, gjëmat ndërshëm. A Jusufi ka me atë një histori në Kuran i kërim, a ato shka i kanë bërë damë. Ja, Jusuf i ka me atë një sëri, një surë e gatë prej gatë dhe surët Jusuf në Kurani Kerim. A Junus i ka me atë një sëri, atë është ka kanë hundeti, kush ka me atë një sëri? Junus i ka me atë një sëri.
محمدي كما ابن هستوري عليه الصلاة والسلام أعاجا يا فيه كش كما ابن هستوري محمدي برجيس مول نكت بوت اذن بوت انشتر لو كتو كتو كان فنغمار كان زنا في نيمة سويتي كان زنا في نيمة تكتيني نيرزة رندم تكتيني سناش كايا برامير سنا برا فقام شيخ متي برزنتو بسافتيرا تسلت ينبع عظام ينشبيب يندلو ينمالترتو ينترترو إذا كان مهد نسوري أترتروت إذا ما انترتوت ما كوش إسكاني برا توبر ياساي ديت أكيد شيخ نيا سلم تدا نيا كاين بكتيب السيد كتب ديتار إسلام كاين طول الجيب نصاري باباتشكو يكا مول مينيا سأتي بادلي بونت مول يكا مول كد ديتار ديتاري فيزيكس إذا ديتاري كينيس إذا مفسر كومنتاتور ما مدرن كومنتاتور ثم ماي كومبلتوم بريجيس كومنتاتور من القرآن الكريم نمونير نلا شيشكا بواي كومنت القرآن الكريم ديتار كوكا شتريت ابوتس اسلامة نثاري فلس زبيت ما ونفور بكابوت ابو من پر مكرير وندوني بونت موه ممات من هستوريا امنيام شكا دود مبانسو دود موار جيكتا ندید بیدید به کاب من جست تو در سبای درکول تا کاب من جست کاتر کاب توی کتب این تاک درکول تمام مرکوا اوکنات آفره من در شون فره من در اکه کرینی ویپر کماله که ویپر ویپم تملای سیتی موین میبان اچه داشون تو فیس پرا کش کم اگنی هستوری پر تیری دیدنه که همه دید مولی زو لیبرات کوی پلزون ات سییدی پلزون لیبرات ات نسرد اگه نزود این لیبر نفر پس که الله نو که زیستان کت میرش می نزود ایش که شکوی که وارجین که که پاس وقت های مشکوید ایش که وارجین ها که وقت مشکوید ای وارمی ای که شکوید زلالین ایده که شکوید شم لیبر ایده مایس مرامی سوت نو که کم تاکون کم دجو سه نی لیبر برگ پرا سه دوار دیسا دیت ای که شکوید ای لیبر دورت لیبر ای که شکوید مرام نی لیبر دوگن کش که مات نیسوری Këto bura o bura, këto jetë një histori për gjithmonë, këto janë shumë të mëjë, ato shka bajnë, ato shka dërëjnë, ja ato shka sulmojnë, ato sosët, historia ative sosët ati shka të bojnë sulmin. Edhe një apë du me të cekë, edhe ditë në palli, e bo hanitja, që që ka kri ma i smrami, në bërgë, për atë shka ka bërgose bo hanitën, a ka dhe njëri në gjamit vështalebeve të në palli dhe gjallam, vështalebeve, A ka dhe njeri në gjami që se bine bëhani për në remin ati? Unë përsej se nuk ka. Kush për ngrejnë gjishtin të mpalli për javë lirel, për javë bëj të mund shme në gjami sot, vesh talepë dhe të mpalli në talepë dhe ozallarë që ka e në gjami, kush për ngrejnë gjishtin në mkazu, kush a aj që ka burgosa një për edhe e ka lësu dhe basë këtëri në fund në burgin edhe, që që ka e mbin? Unë besoj mu i mi avë në nëshkru, një arë dysh nik, një si të ngrejnë dhe në gjami që ka sa ozë në mkazu e mbin, e ati që ka rëmi, edhe e ka maltretu e bani. Ska, ska bira të dosin ato njëzë, më njëherë, historia atyve ishti në toka të pja ditë, shka të bojnë këtë zullëm të madhë, për qatë si adini e emnin, më si avdit që e emnin. E bani për si adini edhe sëllë të emnin, jadin, jadin, ka arë qiki zullëm qari ka thonë, ja bani, ka marë, khalife, khalife, e ka sundu botën, ka thonë, ka marë, me thonë që të bash mufti për fetfajat për gjithshme në botën islame. I ka thonë e banitja, halas jam unë e qatë qatë i marë. Halas të kam arrit atë nivel diturisë. Tha, po rrenë, e pa tha rrenë të zbanë për mifti. Rrenë të zbanë me konë mifti, tha. Mifti po du me do, për kejtë botën, fetfaja botë në ore me dhonë. Tha, nuk e kam rrit, halas kam rrit, unë jam i vëgrë për asipun, tha po rrenë. Tha, zati rrenë të për mifti zbanë. Hes ka pra, dajak. Dajak dhe në vdekje. Ibni Tejmija, Ibni Tejmija është një djetar islam shumë i madhë, është një djetar shumë i famshëm, kushe ka bërë zë Ibni Tejmija, a di kushe emnin? Jo si a di kur kush, historia bura, ato shka bërë zullum të lhadhi sot. Pia di kur t'im të okmo, njerë dhe të dojnë, o zot, që të dojnë, o zot, e mlojnë me dhe, shkoj se për me dhe zori, qënë me, edhe anikot qënë me qëtë e morat, ja shprazin që një kilo dhe e mantaj për anikot, edhe thojnë, o zot, مصافشن مزا كدالة ثوين الحمد لله امور و الله لا هيك تكت تنه مو كورس فوني مراتك برشاك دي سنكتو رسول الله عليه الصلاة والسلام مني حديث كثور صلى الله تعالى عليه وسلم
أثنى الميت إما مستريح أو مستراح منه. الذكر ياش يكلن راحت تي يا بوت راحت ذات. الذكر يكلن راحت تي يا بوت راحت ذات. سكوا سكورا يمير. أكرت لين راحت تي يمير أكرت بوت راحت ذات يمير. يا أكرت بوت راحت ذات يمير. أكرت لين راحت تي أثارة تديس تي ينريجو. برشات ما كبرسيد كذا. أكرت ديس يميري شبيتشن تبورا. مسلمان يك تريد. Për e priti unë gjallin me marë për Skandinavie, për e priti gjallin me marë për Egjipti, për e priti gjallin me marë për Australie, një gjëmo, dytë dhe gjëmo, 500 vetë, 1000 vetë, 2000 vetë, kejtë për pritin, a i hecë për ka gali i zoti, se shkun se vapët me sa kodra u hudit, për e priti një njëri, apo i ban azab 2000 vetë, këta së për e këshirë kur kush hecë. Po a i njama, a i shpijës, e a i shpijës nuk për e dhe këtë dekmin sa duhet. A i shpijës nuk për e dhe babin sa duhet që për e ma për me tokë. Kër shkojsh në gërbet, i thu babës hadeva Allah, bëna Allah, prej meja Allah lëkije, nuk e dim shka ndonë, kush desh në familje, më njëherë me përcel me gjëmat, më zbani azab njërës, të më falin, si dole unë të gjëmatja për puna jemi në qiti, ka dhe i kësa da, po ju varën gjëmat në garshëm, mas i po e mani atë njerin dibit, tëri ti bini njerës i piskaj në dunjot, ju më shkonin në sabani, ju kanë zuat i në mbitme se ka dhe i kasani. Para sa baj, më shku një ka zhuatin se ka dhe. E për i bini të në shpia të mrena, për i trus një më një dhëmë tërshi të rinë mramje, sërë në Allah. Për të parë më se lëmëra, shtu një atë dhekmi më njësot, rrësha gjë me ta, ku e se ka i gjallë, si dhe të mëllë shka i ku ishin, se janë gjallë ala me mujë, e të në kërë dhëna i e për pjaqë, që fare dhëllë ka zhuatin, më gjëve të rinë disa hata një satë, të vërosin ata, tërshi i banat njërë, keni kujdo se burra, po kjo ka rregull, ka thonë Rasulullah alayhi salam. Kër dhese juvi që në shpejt të vorët. Kanë thonë ja Rasulullah, e pse me që shpejt të vorët? Pse më smeva nu? Tha, ja të pushoni prej ti, ja të pushoje prej juve. Ja të pushoni prej ti ju, do më thonë, si të këtë qenë negativ, ju u banira, heke, që e? Heke me Allah, për të ka për azab me vjet. Heke, filhan, heke, lirovë prej ti. A si të këtë një mirë, që e të pushoje aj prej tije? Që e ma pilase, sa është i knoqë në lomë me tije? Që e ta të mirë të gjë? Që e të mirë dhe të knoqë të janise? Jetës për gjithë mënëshme me maherët të janise? Allahu Gjellë Gjellë në e bafë mëshme një kuptu të gjona dhe mishti në praktikë më njëherë, për shkak se jenë për mishti në praktikë më njëherë. Unë për këthejme dhe disa fjallë të fundit dhe sitë sotit, edhe po krim, në shalla Allah i namazin e gjëmas ka bunë në e banë. Gjëmat i ndërshëm, teme ajonë të dash, ejonja dhe huja. Qështu e ka pas teme ajonë emni sot, ejonja dhe huja. Njëherë e për gjithmonë të mësojmë se kur të gëzohemi, të gëzohemi për tonën, kur të mërzitemi, të mërzitemi për tonën, e të qertë në vetën shka të dojnë bojnë, qertë në vetën që dojnë veprojnë. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu e lusim që ne muslimanët ka jemi në botë, ne muslimanët ka jemi në botë, ti këthajmi të vërtetës Allahu Gjelle Gjelaluhu me sinceritet, që anismi e të besojnë vetëm në vend ku duhet me besu, dishojmë atje ku duhet me dishu, edhe mësë të besojnë në të vende shka nuk duhet me besu. Një definicion për fund dërësit sotit, i thonë në gjamiën të e në përpara, sot për sëri që të kratë. Definicion shumë pozitiv, shumë me vlerë, kështë din me shenua dhe me shkryt, me marë apo me majtë me në vete. Lidhe me fe edhe politikën. Regull i pa më hushëm, insha Allah keni majtë me pin kalumen, kur që a për cëllit ta shumë tekët, si mësë ta keni ndëgju, si mësë keni prezentuem, që një sot edhe marim e në për gjithë mund. Në fe, definicionit të kështu, në fe, gjithë mund besohet. Në politik, gjithë mund dëshohet. Pra regull, kur të folët dhe një fatar, e ki bërë me besu gjithë mund. Kur të folët dhe një politikan, e ki dëtirë me dëshu gjithë mund. Këtu njësës prej besimit, në politik fillon prej dëshimit, prej shibës e panena. Pra këtë di gjona nuk guzën muslimoni me përzi. E në fatarit mi besu, të në me mashtru kursia e gjamiës, me thonë mas e në gjami unë jam musliman edhe besoj, edhe këtu unë du të besu se unë jam musliman. E, në gjami si të dishoj që je musliman i keq, në politikë si të besoj që je musliman i keq. Pra këtu je musliman i mirë kër të besoj, a gjë je musliman i mirë kër të dishoj, se musliman i mirë në politikë dishon, musliman i mirë në fe beson. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, e lusim që ne, ka ona e freskimit me ndorë, të kalojnë fazë matë larë se shka jemi, nga ona shkencës dhe durisë, Allahu Gjellë Gjellë u elusim që të ne mundësën që qunat e tonë të kalojnë këtë fush mirë e kejnë zanësave shkollës anemon ka janë në këtë fund viti
ju dëshiroj nota të mira, edhe kalim të mirë, edhe pregaditje prej shkollave më të ulta, pregaditje të mirë për shkollat më të larta inshallah, e prej shkollave më të larta edhe më të larta, derisa na të të arrijmë që të jemi simbol i popullëve që erë shkencëtarist, simbol i popullëve që erë fetarist, simbol i popullëve që erë moralist, simbol i popullëve që erë materialist, dhe me thonë që jemi pasanik, simbol i popullëve që erë për në aspektin e vllazëllëkit, simbol i popullëve që erë në aspektin e fuqisë, simbol i popullëve që erë në aspektin e drejtësisë, simbol i popullëve që erë në aspektin e bashkimit, e kështu që na është mundur që na të përfaqësojmë popullin që erë në këtë botë. Kjo është mundur, a kjo kejt në varët prej apetiteve tona, prej apetiteve tona për përmirësim. Allah, për të lutemi për hirë të kësaj ditë të xhumës, edhe të muajve haxhit, edhe vetë haxhit që kanë kalu, të lutemi për hirë kësaj ditë të hijratit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, namazën e tonë, xhumës sot, edhe anë mall muslimanët kanë bërë kabul ta bashë rabbel alamin. Runaj o Allah, fëmit, edhe të njëjtën kohë të lutemi që të na i ruajsh nga dhënje telashe prej tuave, nga dhënje zerzele prej tuave, kokrat, bereqetat të cilët i kemi nara, ja rabbel alamin. Ato të cilët pritën me kor, edhe ato të cilët janë merë pritën me kor ma vonë, të gjitha po të lutemi Allah i jonë me na i rujt, edhe neve me na bo ma afaza prej smundjeve të liga, me neve me na bo ma afaza me na mbrojt prej telasheve shkatruse, me na mbrojt o Allah prej shkatrimit përqarës, me na mbrojt prej zdo përqareve, di edhe ma të atër se din popullin ton, me ka që sot këtë dërsin ton, insha Allah, ta komin dërsin dhe tonë e javët e arshme, insha Allah, lillahi l-Fatiha.